Miqë dhe mikesa, pjesës tretë, mirë mbrëma dhe mirë se vini në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kjo është e dyta që në kur ka njësur Kupa e Botës në Katar 2022 dhe vim sot bashkëbisedojmë pas shumë surpriza, shumë ngjarje, shumë rezultatesh dhe golash spektakolar si që ishte ai i Richarlisonit në ndeshjen që sapo mbylli këtë mbrëmje sot me ku Brazili fitoi 2-0 kundër Serbisë, një ndeshje zbavitse në cilën Verdeorët, skuadra e drejtuar nga trajneri Çiçi, tregoi se do të jetë një nga skuadrat që do të provojë të shkojë deri në fund turneut më madhor që ekziston, që nga histori, që nga fillimi, që nga origjina e kësaj loje, shpresojmë që ritmin ta mbajnë sa më gjatë brazilianët, në mënyrë që të kemi sa më shumë emocione. Qisesi, ne folëm pardje me Fabio Kurtin, gjithashtu diskutuam për ndeshjet që kishim parë ditë të para, por ende nuk e kishim menduar për shkakun se Japonia do të fitonte kundër Gjermanisë, apo nuk e kishim menduar se Rudiger do të bënte atë kërcimin e çuditshëm duke përqesh kundërshtarin dhe më pas kundërshtari Asano, nuk është Yasir Asani, por është Asano i Japonisë, ai do t'i fuste golin e dytë Gjermanisë dhe tani do ta vendoste në rrezik serioz për me dhe ardhin e Fabio Kurtit që më shumë mundësi sot do t'jetë nga një set i veçantë në cilin do të bashkëbisedoj për sa i përket këtyre ditëve të fundit të Kupës Botës. Mirë se vjen Fabio, mirë mbrëma. Andi, si të kam Andi? Mirë, shpresoj ta kesh mirë edhe lidhjen, edhe Shumë mirë jam, shumë mirë jam. të flasim pak për ndeshjet e sotme. Cila përballet bëri më shumë përshtypje, Fabio? Përballja më përshtypje, pa tjetër që ne prisnim përballjen kryesore, që ishte ndeshja ndoshta më e bukur e këtij botërori deri tani, që ishte Brazili me Serbinë. Dhe përshtypje, më ligje pak zhurmand. Tashi, Okay, tani e shumë përshtypja mirë ishte... me... A, dëgjohem? Dëgjohet, edhe më qoha është syetimin dhe në fundë. Dhe bukuria e kësaj ndeshje ishte që pam ndoshta ekipin e parë pretendent për këtë botërorën. Domethënë për mua besoj edhe për këtë kushdo që pa ndeshjen, patjetër ishte një ndeshje që një Serbi e fortë, por me mbrojtje shumë shumë të brisht. Me mbrojtje që ndoshta ndonjëherë ti mund të kesh gjithë hyjet e ekipit. Domethënë mund të kesh gjithë një ekip me gjithë hyje, por ke një mbrojtje që futuj. Dhe është e kot ato hyje që ke janë domethënë shkojnë gjithë dëm. Dhe për sa i përket më shumë kësaj ndeshje, për mua ishte një lloj prove shumë e madhe për Brazilin që ta filloi me këmbën e mbarë. Dhe pse jo, siç e thash dhe më parë, që e katapulton direkt pretendent kryesor për fitimin e titullit. Dhe gjithë e pam që harmonia braziliane po të vuri përfund. Domethënë është një uragan që nuk mund ta ndalësh dot. Mirë, Fabio, do lexoj pak edhe ca ndëryrje që kanë ardhur. I them mirë mbrëma Tarin Shakarit, gjithashtu edhe kush është Nolan Zaho, të cilët na përshëndesin, çunat i përshëndesim që marrin pjesë në këtë lidhje drejt për drejt. Tani ka nisë një pyetje, por më shumë se sa pyetje është konstatim që thotë një ekip kombëtar që zëvendëson katër lojtarë të sulmit dhe prapë gjithë janë superstar në ekipet e tyre, besoj i referohet Brazilit. Fabio, me që jenë kushtet vështira teknike sot, duhet i kalojmë shpejt e shpejt gjitha temat që kanë veçuar Gjermani, Japoni, ndeshja që ne nuk e diskutuam, sepse folëm parë mbrëm, duhet të ndje, ndrek, u duk si u Gjermania do të fiton të ndeshjen pa shumë probleme, me gjatë pas minutës 65-70, patëm një lloj përgjumje dhe në fund ishte Asano që shënoi edhe golin që vulosi fitoren për Japoninë. Çfarë emri i ve kësaj ndeshje? Andi, e bukura futbollit është që luhet me dy skuadra, njëri do fitojë. Ndoshta me i dopti do fitojë ndonjëherë. Ajo që unë pash ishte domethënë deri një moment ishte një Gjermani, ndoshta jo atë që presin ti fans gjerman, që presin goleada e diferenca të ndaja, por pash një Gjermani që
që mund merrte kollaj fitoren, por çuditërisht fitoria nuk erdhi. Çuditërisht Japonia me letar ndoshta që për e kisha për herë të parë të dëgjuar. Domethënë i mori fitoren. Dhe nuk e di, un jam për shikojmë dy ndeshjet. Besoj që Gjermania mund fitojë, mund marrë 6 pikë dhe sigur prapë unë shoh pretendenta, nuk e di pse. Nuk jam një tifoz gjerman. Çam bëri përshtypje te Japonia, Fabio, ishte se trajneri nuk e nisi me titullar Minaminon edhe Tomiasu që ka qenë edhe titullar gjatë gjithë kohës te Arsenali, që progreson kampionatin anglez dhe pati luksin t'i mbante stole dhe t'i aktivizon të ndeshje e si për qenë lëvizje që gjithashtu ndikuan më pas për t'i dhën fitore në Japoni. Sa me ndonë se pati edhe në vlerësim nga Gjermania? Gjilena Gjermane gjithmonë ishte pjesa e sulmit, do më dhënë Havertz në qëndër sulmit. Do më dhënë, më shumë më duk ndesha që pa kujdesi e momentit, dhe më thonë, qëfse i pam deshjet edhe Portugalin sot, një, dhe më thonë, gaboj vetëm një herë dhe më thonë, unë ndëshkua. Janë disa momente antë që sidomos turne kaq afat kaq kohë shkurtër, sa që është Kupa e Botës, dhe më të ndëshkojnë episodet. Dhe shumë rëndësishme dhe të kesh kujdes me episodet caktuara, e pam Argentinën si përfundoj, pam dhe shumë ndeshje tjera si kishin frikë të luanin dhe kanë përfunduar shumë ndeshje 0-0 nga frika që mos gabojnë episodet. Kështu që unë them që kush do jetë më i sakti për sa i përket zgjidhjes do ja ti ka jetë dhe... një nga një Fabio. Spanja shënoi 7 gola kundër Kosarikës dje. Gjithë vëmendja u përqendrua te mesfushorët e rinë Barcelonës. Për gjumje nga portieri Navas, që është edhe pika më e fortë e Kostarikës, ndoshta kanë ndikuar fakti që nuk është më zgjedhje e parë te Paris Saint-Germaini, i kanë munguar minutat apo ndoshta po vjen edhe një kurbë në rëndë në karrierën e tij. Po domethënë u tradhtua Kostarika nga lojtari më përfaqësues dhe më cilësor. Kostarika besoj janë ishte një ndeshje që siç e thash Argentina me Arabin, që nëse do i bënte 2 Argentina mund t'i bënte edhe 6. Janë një ekip aq të vogla, saqë nëse ti ndeshkon, hap lojën, loja merr për një goleadë që varet pastaj uria që ka ekipi të shënojë më shumë. Dhe Spanja ka një favor që ka një grup që e njohë njëri tjetrin. Luajti me mesfushën e Barcelonës, po ashtu edhe me lojtar, domethënë gjysma e ekipit ishte e Barcelonës dhe me ekipet vogla besoj që Spanja ka më të lehtë, me sa dhe pash, e ka më të lehtë se ndoshta edhe ekipe më hyje në ekip që ti rraj, por Spanja do ta shohim me ekipe më të mëdha, domethënë që ti jetë sfida e vërtet e provës së Spanjës. Fabio, do të përmend një emër, është Sofian Amrabat, është zoti rusi mes fushës kur është ditën e tij më të mirë, me sushori Maroken i Fiorentinës, gjithashtu në Marok, Kroaci, pavarësisht ca gabimeve që bërin pasime, nuk e din hapje lojes, ca mungesa vëmendje, kur është në ditën e tij më të mirë, mund të jetë një nga më sushore, do të thonë që nuk i del dot përball njerëj në ditën e tij më të mirë. Sa menimi ke për Amrabatin? Ka luajtur mirë edhe kundër Milanit për shembull muajin e shkuar në kampionat. Lojtar që njeh futbollin, lojtar që njeh topin dhe domethënë janë disa lojtarë shans që ne presim të shkojnë në ekipe të mëdha, të japim atë gjykimin eksakt dhe të shohim akoma më shumë vëmendje dhe më shumë imsi. Por një lojtar që njeh ajo që the edhe ti, që janë disa lojtarë që kur janë ditën e tyre, domethënë del diçka shumë e bukur. Kështu që ta presim dhe shpresojmë që të jetë një katapultim ky botëror edhe për të, domethënë për cilësinë që e karakterizon. Problemi i tij deri tani ka qenë vazhdimësia. Fabio, në Belgjik, Kanada, më bëri përshtypje dje Kamal Miller, lojtar 25 vjeçari i Montrealit, kishte dalë sezonin e kaluar në skuadrën më të mirë të vitit 2020 në 11 më të mirë të vitit 2022 për kampionatin amerikan futbollit, ka bërë përshtypje se vetëm rrëshkiste, edhe një koment që erdhi në faqe tha nuk kisha parë rrëshkite të tilla që nga koha Jaap Stamit në ndeshjen Belgjik-Kanada.
E vure re apo kene një personazh tjetër që do të gjykosh ka kjo nga kjo përballje? E vetë jam deri s'kam pa gjithë të ditant, fatkesish Ka është Belgjika qenë Kanada. është nuk e di nëse ke të apet mundësi ta shikosh përsëritje do shohësh një nga ndeshjet ndoshta më të padrejta për sa i përket rezultatit. Një Kanada që sulmoi, një Kanada që e kontrolloi dhe u mundua ta dominonte lojën pjesën më të madhe të saj, po u shfaqë Thibaut Courtois nga shumë operatorë, do më thënë të informacionit rreth futbolit, cilësohet si portieri më i mirë në botë aktualisht. Nuk e dija, je dhe ti dakord me këtë? Dakor, shumë dakor tani. Domethënë një personazh më kryesor i trofeve të vazhdueshëm të Realit Madridit. Fabio, kalojmë te ndeshjet e sotme. Zvicër Kamerun krosoi Shaqiri ose pastoi Shaqiri, shënoi Brel Embolo, është domethënë një nga ato edhe në Europianin e vitit 2021 që u lut golin e parë Zvicra kështu e shënoi, domethënë tamam si orë zviceriane, pason Shaqiri dhe shënon Embolo. E veçanta sot ishte se Embolo shënoi kundër Kamerunit, Kameruni që parashikohej si fitues i Kupës Botës nga Samuel Eto'o, që është edhe presidenti i federatës. Embolo i lindur në Kamerun, prindër nga Kameruni dhe i shkuar më pas në Zvicër, ku mori edhe pasaportën vitin 2014. I shënoi kompsi spi sot, nuk festoi, ha, pjesë e globalizmit, si e gjykon si ngjarje. Edhe çfarë mendimi ke edhe për Shaqirin, se shpeshherë kemi fol bashkë, domethënë për aftësitë e Shaqirit dhe vetin për të shfaqur në çaste kyçe. Andi, Zvicra më duket një ekip që luan, domethënë jo Zvicra, më sakt, individualitetet e Zvicrës më duken që shfaqen gjithmonë kur ka një turne, one e botëror, në turne sidomos ndërkombëtar, jo më shumë europian se sa më të gjerë. Dhe ajo që unë mund të them për Zvicrën është që mund të veçojë një granit xhaka që bën diferencën dhe në kampionatet më të fortë të botës. Dhe të tjerët pastaj janë letarë për mendimin tim mediokër, përfshi këtu dhe Shaqirin. Dhe ky mediokritet, domethënë sikur ndryshon pak kur ka shumë kur janë këto turneta afatshkurtër dhe ka shumë vëmendje. Nuk e di, është një hajmali e Zvicrës e këtyre letarëve apo është dëshira e tyre tepër e madhe të shfaqen në arenën ndërkombëtare. Për sa i përket Shaqirit, domethënë është letarë që për mendimin tim nuk e di dhe shumë mendime që e kishte arritur me kohat e të vetën, por ka një të mirë që ka një sallakë të bukur dhe domethënë i shfrytëzon mirë këto mos akordimet e ekipeve kundërshtare, domethënë që ekipet kombëtare normalisht nuk e njohin aq mirë sa njihen letarët me klubet. Lëtarët e Dhe klubeve, po. hapësira domethënë me këmbën e bukur i shfrytëzon sa më mirë ti të mundur. Dhe domethënë Fakt është, Fabio, që Zvicra në pjesën më të madhe turneve që kualifikohet e kalon gjithmonë fazën e grupeve. Është e çuditshme, ndrojnë trajnerat që nga Kobi Kuni, Petkovici, e tani Jakini, do më thënë, nuk e di, pavarësisht se nuk kanë lojtarë dalluar, pavarësisht faktit se asni nuk i merë për, le themi, nuk i merë seriosisht, do më thënë, se nuk janë nivel pretendenti, po gjithmonë e kalojnë grupin, a që të kalosh grupin në turne tila, është një nga objektivat, për shumë, që kanë kombëtarët mesatare, edhe kanë një super portier, si janë Zomer, që sot doli edhe njeriu i ndeshjes. Zomer është ai portieri që i kapi topin Gashit, kujtohet. Patjetër. Ta Domethënë thash për patut. bën disa lëvizje me sa më mbaj mend, bën dhe lëvizje kur janë penaltit. Bon lëvizje Ani edhe po. ishte urdhro, më dëgjon qartë. Jo, për Zvicrën duhet ndalen edhe diçka që botërorët zakonisht janë përfaqësohen dhe nga, domethënë merr një vlerë të madhe dhe pjesa harmonisë grupit, ëh. Domethënë këtë pjesë kanë shumë lart. Domethënë kanë besim tek pjesa e grupit edhe e shfrytëzojnë më së miri pjesën, domethënë dalin sikur dalin sulm po ashtu dhe ndërhyrjet. Nëse i sheh janë shumë energjik, janë shumë me dëshirë, domethënë kush ekipe kanë dëshirë. Domethënë bën diferencën sidomos në botërorët e veçanta siç është kjo e Katarit, që është një botëror i veçantë, që është domethënë çdo detaj do të jetë në do bëj pjesën e sajnë tek pjesa rëndësishme fitimit Te të ligjit. llogaria finale. Fabio, në Uruguay, Kore,
Njeriu i ndeshjes doli Federico Valverde, ndeshja thyu shtyllën minutat e fundit. Gjithashtu, një nga ato ndeshje që përmendëm më herët, ku kombëtarët tregojnë, skuadra tregojnë shumë të kujdesshme dhe përfundohet 0-0. Andi, unë e punë, pash, vetëm pak fragmente nuk pash nga ndeshja, mëse shumë të e pash. Ishte një ndeshje që Uruguay është një ekip cinik, dhe më thonë, dhe shfrytëzoj sulmuesit që ka, pa tjetër dhe një nga letarët me sfëshorët më të mirë, më në formë në momentit në botë, dhe përmendimin tim nga më të mirët, që është Valverde që sa po e përmende. Dhe më thonë, unë thjesht pash një Valverde në një rol që nuk është se më pëlqeu shumë krahasim atë që bënte Reali. Dhe më thonë, i kishin dhënë një lloj organizatori, kur ai duhet të jetë një mesfushor i fshehtë, dhe më thonë, të shfrytëzoj hapsirat dhe momentet delikate të ndeshje me goditjen e tij të fuqishme. Dhe më thonë, nuk është një Modrić. Ai është një mbështetës më i miri në botë, si mbështetës, por jo një Modrić. Dhe kjo mund të sjellë pak probleme, por në ekipet vogla mund të them për Uruguayn ekip i vogël, se nuk është se ka lojtar me bollëk. Mund kur ekipi ti duhesh, ndoshta do bësh dhe Modrićin, domethënë mund ta bëj më mirë, kështu që normal. Sepse shok skuadre ka Vesinon aty edhe Betankurin, domethënë kurse te Reali luan me pesha të tjera me Modrić e Kroos, besoj. Normal, normal, normal. Na bën ta kuptojmë diferencën. Fabio, pash Portugali Gan. Trajneri Santos gjykohet kohët e fundit për faktin se ka një ekip shumë talentuar në dispozicion, por nuk po e merr më të mirën, duke luajtur një lloj futbolli ku parsorë ka mbrojtjen, trajneri portugalis, kujdesin të ruhet mos psoj, por ndërkohë përpara ka shumë lojtar të fortë. Bruno Fernandes, sot pam një Joao Felix që ishte në ditë kur është i qetë, domethënë mund të bëjmë rregullira me topin. Edhe goli që shënoi ishte shumë i bukur, kështu me chip me atë parabol, shumë shumë qetësi. Cristiano Ronaldo, do të thënë që po thyen rekordet, ishte edhe Leao, që u fut pjesën e fundit lojës, arriti të siguroj fitoren. Si e gjykon Portugalin, Fabio, dhe a sheh si një nga skuadrat pretendente? Andi, është shumë shpejt, besoj këtë e thot çdo kush, me të japim një verdikt final, sidomos për ekipet e mëdha. Ajo që ka unë them për portugezin, ajo që ka pash edhe sot, është që Portugalia së bashku me Brazilin, ndoshta shtojmë dhe në një ekip tjetër, janë ekipet më të cilësisht, më të mira në botëror. Dhe më dhënë, cilësia nuk i mungon as pak. Në çdo pozicion, kanë një letar që bën diferencën dhe në nivel europian. Në që pëse në marim, dhe më thonë, Argentina, dhe më thonë, me Portugalin, individualitetet, kokë në kokë, janë, dhe më thonë, distancohen në favor të Portugalisë. Cilësit nga njëri tjetërit. I ka më të mirë, shumë më të mirë cilësisht Portugalia. Ajo që ka Portugalia, dhe më thonë, nuk ka, është pjesa e, dhe më thonë, marem një letarë si Leao, për shembull, dhe më thonë, cilësisht është, ne njojmë shumë, sepse lozë afer nesh, dhe është letarë i ndoshta me mirë së risa. Por i mungon karakteri, dhe më thonë, po ashtu letarë që përmendet i Joao Felix, është letarë që dhe më cilësisht, po ashtu ne atë e njohim shumë mirë, por i mungon ajo, vazhdueshmëria dhe pjesa karakteriale që ndeshje për ndeshje tjet i njëti, dhe më thonë, godasin në të njëti nivel. Dhe më thonë, unë e shoh pak për Portugalin si mas humorit të, e quaj humor, pjesën e... Individve, po, si pas formës me mentale. Si mas humorit me mental. Dhe kjo nuk më pëlqen, sepse domethënë ndeshjet e forta nuk të falin. Vjen një ndeshje e fortë, domethënë nuk të fal. Dhe nuk pret sa mirë do luaj Bernardo Silva në atë ndeshje. Domethënë Bernardo Silva për mua individualisht është një nga më të mirët në botë. Domethënë për pozicionin e tij. Por sulmi i Portugalisë është shumë i varur nga Ronaldo, Leao, Joao Felix. Leao dhe pse u fut zëvendësues sot, unë mendoj që do jetë i rëndësishëm më tutje. Fabio, doja të shtoj edhe lojtarin të Gana, Osman Bukari, që u fut dhe shënoi golin e dytë për Gana, festoi si Cristiano Ronaldo për rëshkiti, do me thonë, ashtu si që mund të rëshkas goja kur i themi mbi emrin, po do të thoja që a një problem... Andi, se dëgjova, nuk e dëgjova mirë emrin, si u quande? Osman. Gjo, Fabio, ishte
Edhe diçka që doja ta komentoja, fakti që besoj që ka një lloj dobësie në Port Portugalia. Portieri Porto si ishte titullar sot Diogo Costa, mos gaboj, quhet është portier që bën gafa. Edhe domethënë për t'i bërë qefin ose për të ngushëlluar këta portierët që bën gabimet, është i mirë po bën gafa. Portieri është i mirë o bën gafa. Ky domethënë ka kapur ca penallti këtë vit në Champions edhe i është dhënë pak publicitet. Po u hutu sot kur Nesha ishte 3-2 për shembull, e çoi topin përpara dhe i erdhi një nga Ganezët dhe desh barazoi 3-3 kur Nesha mund e kishin domethënë minutën e 90 ishte rezultati 3-1. Është portieri pa vëmendshëm, është portieri pa vëmendshëm që në rast të presioni mund të shkaktoj probleme në vazhdim Portugalisë. Ka Është lënë Muhamedi De Gea që bën praca para 2 ditësh, para që dy është një ditësh, portier para shumë i dy mirë ditësh. për bën gafa. Dhe të Po, kushton në turneu. ky është edhe më problematik se De Gea. Ndeshja e darkës, Fabi, Brazili kundër Serbis, dalloi Richarlison që u bë disa ta ndeshje me radhë që shënon për Brazilin. Dhe ka komente, Fabio, që thonë, përveç komentit këtë janë sulolari, tu, që thotë, e ka salaken si që ke pas ti, referohet të majtës Shaqirit, do më thënë, dhe besoj e ka për ty komentin. Julius Kuka mirëmbrëma, i cili përshëndet edhe Ergin këtu, përshëndet e Julio. Fabio, po të thoja, si du duk formacioni Brazilit, ishte pytja. Ka Andi. komente që duhet luaj lojtarët e Arsenalit, duhet luaj Gabriel Jesus, duhet luaj Martinelli, si duken, si përzjedhet trajneri Chichi, ose Tite. Andi, ideja është që në çdo zgjedhje që do bëj Tite, domethënë do ketë të folurën mbrapa, sepse patjetër janë gjithë lojtarë që mund të bësh 2-3 formacione me ato lojtarë. Apo nuk jemi dakord këtu? Jemi dakord, plotësisht. Ajo që unë shoh te Brazili ishte që, domethënë, ishin dy pjesë të kundërta. Domethënë, gjithmonë fitoria domethënë zmadhon bukurinë e ngjarjes. Ajo që unë pash është që Brazili ka diçka, domethënë, energjia e tyre, dashamirëse, dashuria e tyre për futbollin, kur i merr loja për mirand, pa Dvejnë për diskutim fund. janë ekipi më i mirë në botë. Pa diskutim janë ekipi më i mirë në botë, sepse ato jetojnë, kanë energji, pasion, kanë dëshirë. Dhe më dhe në gjithë të element bashkë bën atë që dëvun për fundant mbaroj loja. Ajo që ka unë pash të kë Serbia, që ta marim pak më me detaj, ishte që Serbia pikonte, dhe jo pikonte, po i rrithë të mbrojtja, dhe më dhe një mbrojtje, dhe më dhe një ekip shumë kompakt, por me një mbrojtje të dobët. Dhe kjo dhe më dhe e bëri një ndeshjen shumë të dobët. Nga një ndeshje që duhet ishte shumë shumë e fortë, më e forta për mua ishte ndeshje dobëtant. Domethënë, nuk kishte ishte një domethënë një ekip i dobët, është më shumë i dobët kur ka një sulm fort, sepse dalin da, ti del në sulm për sulmuar dhe harron që ke një mbrojtje dobët, dhe aty e han, e pson. Ajo që unë duhet të them për Brazilin është që ka dhe një lojtar si Vinicius Santos që për mua është lojtari ndoshta në botë nga më lojtarët më në formë në botë. Kyç në krijimin e hapësirave për shok të skuadrës, këtë do të thuash apo diçka tjetër? Është ai krijon epërsi numerike ant dhe ka një lloj akselerimi të frikshëm. Domethënë, për mendimin tim është nga lojtarët më të mirë në botën për momentin. Nuk ka finalizimin e Neymar, që po të kishte atë do ishte kandidat kryesor për Top në Ardh. Domethënë ka ca por ky vit i fundit i Vinicius, domethënë ai Ancelotti sikur e ktheu pak një lojtar mistrec Cic Smith se ktheu në arenën ndërkombëtare në një nivel on top, si më thon. Do është një pesë on top. Domethënë është një Lojtar pesë nga më të mirë në botë, ai është pjesë e kësaj pesë sot për sot. Dhe e tregoi edhe sot që ishte një, për mendimin tim, lojtari kryesor i sulmeve të rrezikshme të Brazilit. Fabio, Domethënë ka që mos më thuaj. është, domethënë, pa paniku që krijon, ai për përmendimin tim hap shumë hapësira. Dhe Richarlison bëri super golin që ndoshta edhe goli më i bukur i botrorit që meriton patjetër notën më të lartë në finalizim. Fabio, diskutuam ndeshjet e djeshme, diskutuam dhe të sotshmet. Nesër luhet Katar, Senegal dhe Holland, Ekuador për grupin A.
Ndërsa Wales, Iran dhe Angli, Shtetet e Bashkuara të Amerikës për grupin B. Po këto ndeshje besoj do t'i diskutojmë kur t'lidhemi herën tjetër me live këtu në Instagram. Do kisha qef tani të t'ju përgjigjeshim pak pyetjeve që kanë ardhur me story në Instagram. Olart Siçeca pyet ekipi më i fortë që keni pa deri tani. Pa diskutim Brazili. Unë kam mendimin, Fabio, që ti e sjellove mirë Brazilin gjatë gjithë bisedës sot me një nga skuadrat që më ka bërë përshtypje deri tani është Franca. Për faktin se e nisi ndeshjen nga skuadrat e mëdha, e nisi me përsi të kundërshtarit, domethënë disavantazh, shënoi në fillim Australia, pati një humbje për shkak dëmtimi siç ishte ajo e Lucas Hernandezit, më pas se mori veten edhe dallun dy lojtarë që po bëjnë mirë në Itali, Rabiot dhe Juventus, të paktën muajin e fundit. Edhe pa diskutim Giroud që është bërë personazh tani te Milani, do të thënë edhe Brazil, edhe Franca ashtu si Brazili ka shumë lojtarë në dispozicion, pavarësisht se është dërmuar nga dëmtimet dhe më duket si një nga skuadrat që pyetja ishte nga skuadrat që më të forta deri tani. Deri tani më ka bërë Andi, përshtypje Franca, se nuk e di vazhdimsinë, domethënë po të paktën Andi, deri më të unë, me që thash Brazili dhe ti the Franca, po shtoj diçka. Dhe Anglia bëri me një ekip të dobët, bëri ndeshje shumë shumë për pretendent. E them Patjetër. Brazilin sepse kishte një kundërshtar të fortë, ishte Serbia. Patjetër. Serbia është nga kundërshtarët më të fortë të ekipeve të forta. Jemi gjithë dakord? Patjetër. Domethënë, edhe këto mangësi që unë përmenda, që është mbrojtja e Serbisë, po pa tjetër javim dhe meritën kundështarit që i nëzorim pa. Sepse ndoshta mund t'i merë, mund bënd të një gol Serbia, po pasaj do flicim një gjuhë tjetër antë. Dhe më ekipet Balkanase, kur kanë eufori, janë shumë të rezikshme, dhe më janë shumë marin për kotë, marin për atë që ta për Brazilin, për pasionin, e them për ekipet Balkanase, që sa herë marin, janë euforik, dhe më thënë mund cilin një loj, dhe më thënë, të papar e tregoi dhe Kroacia në botrorin e shkuar që gati sa s'mori trofeun. Por Fabio, patjetër dhe unë ndaj që Franca ëndër është nga pretendentët kryesorë kokë në kokë me Brazilin. Absolutisht. Serbia boni mirë që nuk boni gol sot. Gisli pyet, a mund t'i kaloj Gjermania grupet me situatën që kemi deri tani? Unë i them Ndeshja e dhe herë radhës, tjetër e përsëritur e Spanjë-Gjermani të dielën në darkë. E përsërisë dhe herë atë që thash para antë që Gjermania për mendimin tim e shoh më të sigurt se Argentina që do kaloj grupin. Domethënë futbolli ka këto tani dhe dobësit dhe momenteve tani muhabeti është që një moment sado i vogël e themi është turneu shumë afatshkurt të nxjerr direkt jashtë loje. Ajo që shoh te Gjermania shoh vetëm një mangësi që ato domethënë ka aq panik te pjesa e sulmuesit sa që dua ta shoh ndeshjen e dytë. Un kam bindjen që do marrë 6 pikë plotë. Jo se jam tifoz i Gjermanisë, nuk jam, por e shoh një ekip më shumë kompakt. Kurse unë do t'i jap pikë Gjermanisë që mund t'a kaloj grupin vetëm për faktin se kam shumë konsiderat për trajnerin Hansi Flick edhe për mënyrën si e fitoi Gjithashtu, Championsin me Bayern. gjithashtu, Si e fitoi gjithashtu. Championsin me Bayern. Fabio, te pjesa e tretë në TikTok, duhen edhe 20 ndjekës si të kalojmë me live-et aty. Kështu që besoj për punë ditësh nëse do ta provojmë aty. Pyetja e fundit që ka ardhur, po do ta hes si pyetje edhe për ndjekësit që shkruajnë te chati, cilët i falenderoj që në këtë orë janë bërë pjesë e kësaj lidhje drejt për drejt. Pyetja vjen nga Claudio Pulej, kush do të shpallet golshënuesi, lojtari dhe portieri më i mirë i botrorit? Është pyetja që edhe chati mund të reagojë me komente, do t'i lexojmë me kënaqësi. Fabio, se vështirë të parashikojmë, po nëse ke dëshirë të përgjigjesh për këtë pyetje. Andi, po zgjati për tiri me mirë pa diskutim është ai që përmendet ti Kur më tua. parë në fillimin e pa diskutim. Fabio. Ka diferencë sot bën diferencën me të gjithë portierët. Për sa i përket shtat lartësisë ti dhe pjesës një domethënë një portier që gjatë ka atë lloj dinamike dhe zhdevjetësie, domethënë të habitshme. Domethënë refleks, zhdevjetësi, dinamik i ka të gjitha domethënë. Është një top forme që është shumë e vështirë ti bësh gol 2 metra për tërë që është aq elastik. Për sa i Shpëtoi përket detajit. para se të kalosh te argumenti tjetër, Fabio, shpëtoi di ndeshjen, besoj mund të ketë pas 78% meritës që fitoi ndeshjen Belgjika. Tash dominoi Kanada, i priti penallti Alfonso Davisit për shkak.
Lojtarit më të mirë në letër të skuadrës Të Kanadas. kundërshtare dhe të pret këmbët. Pastaj në fund të përballjes lojtari ndeshjes u shpall Kevin De Bruyne dhe De Bruyne u shpreh që nuk e di se unë zbëra ndonjë ndeshje të madhe sot mbase prej mbi emrit më kanë dhënë edhe çmimin sot, por patjetër që meritat më të mëdha i ka Courtois. Ishin fjalët e Kevin De Bruyne pas ndeshjes. Te lojtari dhe golçënuesi kemi ngelur tani. Andi, lojtari më i mirë doja të Lionel Messi, por e shoh pak të vështirë për sa i përket jo kualifikimit. Gjithmonë marrim, gjithmonë që do shkojmë larg. Mos marrim që do eliminohemi. E shoh të vështirë për sa i përket moshës ti, domethënë nuk është më Messi dinamik i shpejt etj. Mund të bëjë diferencën me raste të veçanta, me momente të veçanta, domethënë duke treguar duke të saksinë e tij me këmbën e tij dhe saksinë edhe pjesën anën teknike, por unë them që Mbappéja domethënë është botrori që ndoshta do jetë më në formë se kur. Do jetë në kulmin e tij dhe nëse Franca shkon larg, Mbappéja domethënë Mbappé është në një formë atletike shumë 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 të lartë. Dhe po nga pik, nga mendoj po më thyfa. Mendoj që është botrori i tij kryesor që është në formën e tij që nuk do jetë më kur. Më të mirë deri tani. Për sa i përket pikpamjes karakteriale, si e shef Mbappen? Ajo që ka thënë. Ndjek grupi, do më thënë, është i shkrirë me grupin, apo është një prima dona, do më thënë, një skuadrë lojtare shumë të mirë? Aq i mirë sa është thënë, në aspekti karakterial, aq i keq është. Kështu që nuk besoj se ka njëri dyshime për këtë pjesë. Dhe prandaj dhe të thash që do jetë botrori i tij i fundit, jo botrori i tij i fundit, domethënë, është maksimumi i formës ti, sepse do dënoj shumë karakterit ti janë, do më thëmë. Në ta, një dhe parë, do ka një shok skuadrë si Neymar, që është një copy-paste, është një copy-paste, do më thëmë, si që nuk ka një top tartë, me një loj individualiteti, do më thëmë, Neymar mund tishte se bashku me Messin dhe Ronaldon, do më thëmë, duke u madhur për kush ka më shumë top tartë. Dhe realiteti është që s'ka asnjë. Dhe për vetë se karakterit e ti. Për golçënus, ke në i koment që mund të parasikosh apo është herët se sa ka marru round i parin dhe që... Oliver Giroud. Oliver Giroud me ndonë, no? Okay. Pa tjere. Fabio, që mos të mbaj... Duhet një milanist. Mos të mbaj edhe më gjatë, nga që edhe lidhjen e kemi që kështu sot vonë, po edhe teknikisht të komplikuar në lojtarët ka bërë përshtypje këto ditë ose nuk e di një tematik, një sjellje, një rast që ke veçuar edhe ke dëshirë ta ndash me ne. Tema jo, ajo që më vjen mendje ishte gëzimi çdo ndërhyrje që bënte një mbrojtës algjerian dhe janë pëlqeu. I Tunizis. Fali Tunizis. Çdo ndërhyrje shkonte tifozëve dhe bënte, ajo më pëlqeu, domethënë, ajo ka ngelur në mendje. Gjë tjetër për momentin nuk po më vjen. Më bëri përshtypje gëzimi i stolit portugalis sot, si ke goli Ronaldos, patjetër edhe ke golat e tjerë pasaj që ishin gola që presupozohet vulosin fitoren, gjithë atje fest të çunat që shënonin golin Ronaldo për lot edhe gjatë këndimit të himnit me përpara ndeshjes, ndërkohë Albana. Është një çast delikat, ëh? Është një çast delikat. Nga pikpamja e motive është. Më vjen mirë, po, më vjen mirë që kjo shpresoj që ti marri për mirë, ëh, gjithmonë. Jam prot legjenda. Edhe personalisht u me shkrime nuk kam kontribuar shumë për Ronaldo ose për Messi, domethënë nuk kam shkruar për ta, por sot me gjithmonë më bëu qefi për Ronaldo. Për faktin që shënoi edhe për faktin që gjithë stoli u çua ta përgëzonte, domethënë sepse gjithë kjo retorika që ka qenë këto ditë që shiko Bruno Fernandes u sold keq për faktin se reagoi kundër Manchester United apo nuk e di Joao Cancelo e shtyu në stërvitje këto gjonat, sot gjithë shkuan në festun bashkë me te. Alban Agën, cilin e përshëndesim, thot it's coming home. I referohet Albani është tifoz i anglisë dhe mendon që po për Kupa e Botës do të shkojë në shtëpi. Po për golin anulluar të Ronaldo Sandi. Si të duk? Për golin anulluar të Ronaldo, mendoj që me gjithë teknologjia dhe me faktin që do më thënë si zvoglohet shpejtësia e aksionit, ishte faul për menimin tim.
Po Okay, okay. në lojë sipër pastaj edhe mund të mos jepe, po tani gjykon vari edhe Unë po shi janë ndeshjen. ishte e vështirë mos ta jepje. Pastaj ka diskutime edhe për penaltin pastaj, po mos ti hym se pastaj Moviola nuk është një nga temat që ne kemi qejf. Unë po shi janë ndeshjen në Rajan, dhe ato gazetarët e Rajt ishin në mendjen që ishte gol i rregullt. Unë Tu e përsëritja lejuar. ime ishte që ishte gol, ishte faull, një faull i lehtë, por një faull që bëri atë lloj shmangie fizike. Domethënë edhe mund edhe të lejoje edhe, por më shumë ishte faull. Domethënë jam dhe unë dakord me ty, por do ishte bukur që të ishte gol. Do shikojmë si do përparojnë qarjet. Unë besoj në fundjavë se kam punë të shtunën diele me orar të zgjatur. Besoj o dielën dark në ose nesër në Gjermanisë me mund ta bëjmë live reactions në YouTube edhe Fabio me shumë mundësi nga hëna kismet bëhemi prapë lidhje drejt për drejt apo rrim Pandi, kontakt dhe flasim që të grumbullohen ca nese tema dhe diskutojmë. pa tjetër dhe ndje sot për kushtet e mija, sepse ishte totalisht jashtë kontrolit tim çështja sot për një problem teknik, kështu që... Jo, me kënaqësi zëri erdhi pastër, kështu që pa problem. Është edhe një koment i Dorisit që thotë rastit e ndeshja Belgjik-Kanada, lojtari i Belgjikës kthen topin brapa, me lojtari i Kanadas dhe ansori jep pozicion jashtë loje. Ka pas diskutime dje edhe për penalti të në favor të Kanadas dje, është i njëjti gjyqtar Fabio që gjykoi ndeshjen Belgjik-Kanada, hiqën Kupën e Afrikës e mbylli ndeshjen gjysmë minutë 86 dy herë, domethënë. Kështu që edhe e kanë lënë të gjykojë një ndeshje të rëndësishme të botërorit. Një informacion për trajnerin e Kanadas, Fabio, është anglez, prej vitesh punon në Kanada, ka pasur edhe kombëtaren e femrave të Kanadas me rezultatet mira dhe thot fakti që unë kam marrë pjesë në kompeticione madhore me kombëtaret femrave, më ka bërë që mos të kemë presione, domethënë, sepse botërorët e Kupës Botës për femra kohët e fundit kanë shumë popularitet, shumë njerëz stadiume dhe është event sportiv që të paktën nga pikpamja e presionit dhe emocioneve ti heq. Deri diku trajneri ka përvojë tani në menaxhimin e pjesës emotive që drejton skuadrën e meshkujve. Unë dua ta mbyllë këtë lidhje drejt për drejt Fabio, por është shtuar numri i ndjekësve edhe i pyetjeve që besoj kemi kohë të lexojmë. Nesti Patjetër, thotë patjetër, patjetër. Gjaka nëse bën gol me Serbin, do nxjerrë flamurin shqiptar. Info 70% e vërtet. Gjakat e kanë bë punën e mirë kur ishin pjesë e Shqipërisë dhe flamurin shqiptar e mbrojtën në Beograd, siç ishte Taulanti. Falenderoj për komentin. Jürgen Lega pyet a mendon se Ronaldo i shënon 5 gola këtë botror? Pak më herët ne diskutuam pjesën e lojtarëve që mund shpallë golçënues të Kupës Botës. Fabio mendon se Ronaldo mund të shënojë 5 gola në këtë botror? Unë mendoj të shënoj 2 dhe 3 me penalti jantë. E kështë bëjmë 5. Grupi i Po ashtu Portugalisë dhe për Mesin, po ashtu dhe për Mesin. Do është shënoj 3 me penalti dhe 2 të bëjmë 5 me 5. Që mos të me ngeri atër e atë kujtë. Ganën Uruguayn edhe Koren e Jugut, kështu që ka mundësi Ronaldo të shënojë. Gleni Andi, Lamani thuaj si do Fabio. duk son i Koreas Jugut, sepse pritet shumë nga i. Si do duk son? Lojtar me personalitet Fabio, lojtar udhëheqës që tërheq shokët e skuadrës, po nuk e di fakti që e penalizon pak fakti që është lojtar shërbys te Tottenhemi edhe te kombëtarja është në kontekst tjetër, domethënë që është si puna Valverde te Uruguay, ndryshim nga Reali, po është e kundërta domethënë sepse Si puna e hyrsa e te komtarja jon. jo, jo, shumë ashtu, pas të shumë, shumë, shumë i exageruar si krahasim. Gleni thot, në duket mua, po këta lojtarët më ngjarash që luajnë me djathtën, sigur janë komplet jashtë loje. Kam vërë të njëjtën problematik me Di Marian, edhe Rafinhën sot. Më kujtohet ndërhyrja e Glenit në lidhjen e drejtë për drejtë që kishim herën e shkuar, që foli për Di Marian. Rafinha mu nuk pëlqen, Fabi, nuk e di qa mendimi keti, duke Andi, vazhduar edhe logjikën e klenit. në kontrast me ty, më dhe mund përqen shumë Rafinha, por më përqen më shumë në aspektin e artit të futbolit, jo rezultatit. Jemi sinqert, e përqen si
si bukuri e futbolit, si jongler. Nuk e di ku zhemban mend, ku zhemban mend me Dragushën. A, dre, oke. Okay. Sa her u fusë Dragusha me kombëtaren ton, minus 75, broris të gjithë stadiumit, gjithë kishim qef tashimin. Është gjë e bukur e futbolit. Por ajo që kuptoj unë, që ti shpre, është që nuk është letar aq efikas. Është letar i bukur ant. Por nuk është superstar, është letar i bukur. Nuk, po ti çem? Domethën Rafinha, Anthony, domethën janë letar që domethën Richarlison ant ku e bën diferencën nga këto? Unë them më mirë Rafinha, por Richard shënon dhe kush është më i rëndësishëm se goli sot në futboll? Edhe ka dhe personalitetin Richarlison, për shumë para pak ditësh ku po bëhe fotografia zyrtare e Brazilit, ullë në qëndër të fotografisë, zakonisht ullë e letari kryesor, me i forti. Edhe ullë Fred, i Manchester United, shkoj Rafinha e kapi nga leckat edhe qojnë cep, është veni Neymari, ta këtu në qëndër, kur të bëhet fotografia, kështu që më dila ne. Edhe ndoshta kjo ndikon që t'ju e bugur kjo, kështu të tu. Luaj titullar Richarlison. Arber Aliu thot dy penalti ishin, po Kanadaja nuk shfrytëzoi rastet. Gjithsesi ekipet e Amerikës veriut po rritën, edhe ne jemi dakord. Kanada ndeshon ndeshën tjetër se s'bën, se më jam kuriozuar shumë të ka nga shumë detaje. Po kam parë këto komente italiane, domethënë lavdruan edhe më ka surprizuar ta shoh. Ekip bukur dhe trajner me personalitet që është e rëndësishme në nivele të tilla. Kishte një lloj humori sot që përmend edhe Elvisi te çati për mbrojtjen e Koresë Jugut që gjithë rreshtoheshin lojtar me mbiemrin Kim, domethënë. Kështu që ishte një lloj humori. Hermiri thot sa shanse ka Spanja në këtë botror. Ne diskutuam pak Spanjën edhe herën e fundit, Fabio. Sergio të përshëndes edhe unë, po... Përshëndes e qikë dhe Klodin shokun tim, dhe vjetër dhe... Pa tjere. Kishte lidhje me Salagën time. Me Salagën, e ka sot dhe Salagën të ndëm, adhe të shakirë. Edhe Klodi ka qenë një kukel në futbol. Me sushor qënde. Rafinha thot... Rafinha thot Sergio, lutar tipik që po flisin para ca ditësh, vetëm driblojnë, por nuk jep rezultat për Dragusha, me Dragusha. Është ajo që sapo përmendi dhe Fabio. Ty si do duk son, se më pyete, por nuk më dhe e përgjigje vetë. Andi, unë, do më thonë, a i ka vetëm një problem, do më thonë, janë disa letarë që nuk bënd do të liderin. Do më thonë, nuk e bënd do të, do më thonë, ka fësi fizike, është një letarë, do më thonë, tipik Cristiano Ronaldo, jo në atë në nivele, por... I kontekstit Kores, po. Shpeci, goditje, do më dhënë, letarë në nivel shumë të lartë, por ka mangësin, do më dhënë, të jesh lider, nuk është e thjeshtë, sidomos në kushte sportive, anë që duhet të jesh një karakter goxha i fort. Do më dhënë, kjo detaj që më tregove tani për Richarlison, do më dhënë, një detaj që mund t'i themi në negativ. Domethënë shumë mund ta quash negativ. Por ndonjëherë në ndeshje të forta, në ndeshje që duhet të tregosh këto negativët, më thojza gjithmonë, karakteri. Domethënë këto karaktere të japin fitoren ant. Domethënë janë ato karaktere që ti ke frikë marrësh penaltin dhe Ronaldo dhe Cristiano Ronaldo është një nga këto personazhe. Domethënë dhe i ri e ka treguar që janë personazhe që nuk e ka Lionel Messi për shembull. Po ta kishte Lionel Messi këtë, do ishte shumë, domethënë edhe më lart se ç'është. Po ta kishte. Domethënë që atë gjë, domethënë Messi mund të ketë humbur 2 Champions League për kësaj gjëje. Po ta kishte, do ishte akoma më lart. Dhe italianët kanë një term për këtë që i thon kativeria, domethënë, ti je i keq në kërkim të rezultatit, kërkim qëllimit që ke dëshirë të arrish. Fabio, është një pyetje nga Elvis Shaushe, e cilin e përshëndesim dhe e falenderojmë. Holanda sa larg mendoni se shkon duke marrë parasysh që nuk ka shumë kontingjent cilësor në sulm? Para se të kalojmë te Holanda, Fabio, një në konferencën për shtyp sot trajnerit Luis van Gaal, 72 vjeçar, një gazetar nga Senegali thonte unë nuk kam asnjë pyetje për të bërë, thjesht dua të thoja që ta admiroj shumë. Edhe trajneri van Gaal tha që është karakter pak ironik, do më thënë gjatë karrierës vetë ka pas edhe shfaqe arrogante herë mas herë, po ju bë qefje dhe tha është një nga ato raste, do më thënë që
që mblen pa fjalë dhe do t'jap një përqafim sa të maroj konferenca shtypit. Dhe maroj konferenca shtypit, shkoj e përqafoj këtë qunin nga Senegali, këtë gazetarin. Dhe buni për shtypit, Fabius, edhe ne du më të bëmë këshu informacion, unë do më dalim me live, me diskutime për futbolin, sa bukur do isi, du më të në sigur t'ishim njerë të akredituar në kupë botë, nështë edhe ne mund të bëni një sjellje tillë, ka shi një trajneri që në atë kohë do jetë 70 vjeç, do më të në janë edhe këto realizime të ëndrave, jo vetëm të atyre që luajnë futbol, por edhe të njerëzve që e rrethojnë. Duke e lënë këtë lloj historie më njanë, sa larg mendon se shkon në Holanda, Fabio? Duke shtuar dhe në diçka të vogël, vetëm që pjesa humane, njerëzore, është ajo çka i jep bukuri çdo lloj evenimenti. Patjetër që edhe më bëri përshtypje, edhe nuk e di këtë detaj, më bëri shumë përshtypje dhe shumë gjë e bukur. Hollandën and është, domethënë, nuk e kisha menduar, por e mendoj si surprizën të momentit timen, domethënë. Un kam një letar shumë qef tek Hollanda. Domethënë ka një super mbrojtës që është Van Dijk, ka një super mbrojtës. Por un kam një regjisor që luan te Hollanda dhe që Barcelona fatkesisht po e djeg, domethënë fatkesisht po e djeg, po i heq futbollit një nga lojtarët më të bukur dhe më të mirë që ka parë në korave të fundit, që është De Jong. Dhe në qoftë se Hollanda ky De Jong organizon orkestrën në mënyrë spektakolare, unë e shoha shumë lart. Mund të ecë përpara. Ndërkohë përshëndesim edhe Benin që na përshëndet dhe vjen gjithmonë e bën qokën si këtu si në YouTube. Fabio, të mbahet ai çik më gjatë sepse erdhën shumë ndjekës ndërkohë këtë lidhje drejt për drejtë dhe për të respektuar gjithë çunat dhe gocat që u bashkuan edhe për të lexuar për të lexuar pyetjet kujdo që gjeti kohën ta ndaj me ne. Unë të falenderoj që erdhe edhe sot, Fabio, që ishe pjesë e kësaj lidhje drejt për drejt dhe besoj do takohemi shpejt në këto bisedat virtuale. Patjetër. Duke qëndruar në kontakt, do të ngacmoj me postime, do të bëj her pas here tag, domethënë. siç ndodhi edhe me videon e sotme ku këndoje bukur dhe shikoje peizazhin. Video. 10 vite diferencë. Do shtosh diçka tjetër apo ta mbyllim? Jo, unë them and ajo që the edhe ti që e bukura kësaj e këtij botërori, e këtyre evenimenteve është që na bashkoi futbolli për disa muhabete më të bukura se ato çka dëgjojmë gjatë ditëve nëpër televizora, Instagramra etj. Me këtë desha më mbyll dhe jam me shumë dëshirë pranë te, pranë ndeshjeve. Më shkëpute për një qas, Fabio, provoje të ambarosh fjalin se më lëvize pak nga. Jo, jam shumë pran te, thash, pran futbolit, t'i shikojmë dhe t'i flasim ndeshit me qevin, dëshirën dhe pasionin më të madhë të mundshëm. Mi, Fabio, po ikim tani se nese do nisim punën e erët me mëgjes, këshu që respekt e gjithve, ju urojmë shëndet edhe gjithë mirat të tiri në lidin e ashme, miru të gjofshim. Nice here.